Hello dhe mirë se vini në video tjetër ku jena rikthyer këtu me Skin Club. Si po shikoni, kena ja 2380 dollar aty sipër, kena shumë lek që i gjë e cila na tregon që jena bossa dhe Fal shumë. Kush o ti? Dhe jam këtu me lobin. Ja, si gjithmonë bën këtë hyrje i home home home. Është duke konkurru speedin, kupton? Falshin leka, por. Yeah. Edhe kështu, thash me vete, gjithmonë i bëj këto video vetëm, ajde me që se kam lobin këtu, ajde po e marr bolin, mos ta lë dhe bolin vetëm e kështu ashtu, se bolin e kena kështu, ne kuptoni? Boli lu 24 orë non stop CS, kupton, në GTA. Edhe kjo. Bolo! Faleminderit që mendove për mua. Nga ja pra, të lutem Hape shumë. i çik, hape i çik atë Demon Stepin, qa është ajo? Kjo këtu e? Ah, qa ka ajo? Kjo ka Je, jo. skina. Kjo sa Më cop? hap, më hap katër cop. 4 cop, hajde, 4 cop. Jo, katër. Bismillah ila Allah, hajde. Hajde, Profit, profit. Hajde, harroj me nalu kjo. Shit bjeri thik. Op, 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 iku thika. Oh, ice coil, mu, 15 dollar, nice, nice, nice. Dole profit, dole profit. Mos e di se si e për ca ishe kjo. Nice, 17 dollar, nice. Hajde dhe i Dole tjetër për bolin. Hajde, me qenë se Bismillah boli. ila Allah, Bismillah ila Allah. Hajde boli. Thik, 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 thik. Opa, opa, op, iku thika dreqit. S'dole profit, mos hap mo. S'dolën profit. Yeah, Thika, boy. Ti kam im dyshesim gjitha në këto? Bravo, 2391 dollar. Me intriga. Yeah. Kështu. Tani boli na tregoti, hajde. Boli na tregon. Turbo, turbo, qa është ajo turbo Okaruni? Nice. Paska i Një bjeri kësaj, një. Paska një emër të çuditshëm. Ema e varlesh. Hajde për Okej. hajër. Edhe Mirë, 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 Pa, mirë. pa, pa. Qa është kjo? Sa Na, e bëjmë e bëjmë upgrade? Hajde bëjmë upgrade. Buy upgrade. Një 1.5 apo her dysh? Normal që dysh apo ç'është kjo? Dysh, okay. Tani nga ana djathtë Allah, po pse le poshtu dysh apo jo, le çik më shumë, le çik më shumë. Të 5 mund ta lë. Le pesë. Aty, sa mos shkof. Tu ta lë. Apo ta Po, lëviz. Të pesa, të pesa, të pesa. Jo, këtë këtu, ku ta lë, që do A, biesh. Le, le aty ku ishte mos Këtu, prit. këtu do bie. Ah, aty. A gjejmë njëherë bolin. Ne do jemi në dorë të bolit. Jemi në mëshirën e bolit. Ra, Mos thu që ra. ra i mot. Jet, për pak, për pak. Na, mos u mërzit boli. Uj, po kjo case 800 dollar o dak. 9000. Uj. Kuç nga ajo, kuç. Prit, ku Ah. do i bim? Prit, valla. A se kena Po të vjen sa shumë shumë case. ti. Bjere sa çasha galaktik valla. Jo shumë ajo igara, si bie. Kush kjo? sa- 6 bjere, po bjere, qa i kena 64 dollar, ne kena 2300 dollar o valla. Un me 200 dollar i bie 100 dollar që ti thu. O pa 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 para pa pa. Oh, okay, nice. Jo keq. Na prap profit dole. Profit Tash i do- 30 do i euro bim- plus. Do i bim edhe i herë sa. Po da i bi më burr, ma e men tani. Tani ma e men po s'ra thiko vlla, ja vetëm shife. Thika s'ekziston fare në horizont. Afër ishte. Afër, afër, afër. Tani Tash idhim i racën e. even, Tani do i bim prap dysh, fiksje. Fiks. Ah, të keqe. Po më pëlqen ti më. He he, e lexoj menjën e bolit shumë me Bluetooth. Bolin Tiranë Ndurrës. Hajde. Kamera i thik. O, vlla pse? U, kësaj da dolëm grop fare, ne tani plako. Afër ishte. o, po. Tani dolëm mega grop dhe plako. Po ja 1.5 apo ç'është kjo O, numër? o vlla, kap 229 çunun. Nga 154 dollar, o, o, pe kapi lali. 100, 229 çun. Atë keqen. Për e I qavës. madh. Atë keqen. Sell këtu ne. Opa, 2300. Prap, nuk lëvizim ne. Jena po një lloj. I madh. 1500 Ja. o dog. Po, O i bi gërë. Dragon Lore, o kjo 52 dollar shumë, e ta fal ta kam fut. E, Ta, kështu. do më thonë bi 52 dollar shi, okay. Ashtu, ashtu, se s'bie Dragon Lore ta harrosh. Qa të hapim bolëm? U, Ç'është ajo? Krakow, a tha se ishte. Monster, hape herë atë. hape. Jo, mo 4 dollar, o bër. Hajde me gjë, Jo, ti thu. jo, me gjëra të shtrenjta, o bol, jo me gjëra të lira. po. Opa, më ka pilemza. A ka hap Guardianin, ha? Qa do për? U hap Dysh vlla. Guardianin. Mirë, dy herës tjetër, prit se, e shtypa unë. Profit, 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 profit. Tani do bie thik këtu o vlla. Leshtra. Okej, aköja, më mirë aköja se ajo. 200. Jo. Po. Ë. Upgrade, upgrade, upgrade. Upgrade ja ke. Dysh. Po qa do bëj? Dysh, plak, ose na griu fare. Oh, e humbëm. E humba. Ja, e fit. Po, e fitu, thot bosi. Ne hum. Au. Nuk që e kanë gjënë për gamble, jo. Prit, valla. Tani e marr unë dorë, vlla. Hajde, je. Kjo royalty, kjo është e mirë, plako. Prit, prit, ta knoj unë. Bismillah, jepi. Jo, ti ke qenë. Jepi, ja ke. Jepi, Dhe do qëlloj deshtë mia. Ja, madrë. Fal. Qa të bëj me këto? Unë ta blej letër halje? Ai sa është ta, 9 dollar. Po, As pa unë harxova 68 dollar për me marrë një gjë 9 dollar, që kupton ti? Turbo o Karunin. Qa është ajo? Prap këtë. Po jo, se patëm tjetrën. Po, këtë e hapëm ne. O, Po e hapëm ne atë. respekt. Që e pasa me përlash. E, pleqëria bot vetëm. A, po s'jam shumë. Ajde 40. Doppler këto, ajde. U, veç ti kanë nevojë. Po, Doppler do të bjerë, mos e vrit me një. Uf, ajde. Shë kur bia aty një M4. Pistolet. Na, ja nga gjitha ato thika kallash. 42 dollar. China, no. China, no. Ha që sipër do bie, vetëm kur bie poshtë tani do na e fusi fare. O e kapëm, për zotin. Ec aty jege. E kapëm, reqavë. Bravo ne. E bëjmë prapë ne. Po më mirë kena me 1.5 o dhe tani e kapim të nga poshtë, ne. Çk, çk. Atë keqen të keqen. Hajde, do i rikuperojmë ato lekë që harxhum. Op, maj frena, maj frena, frena, frena. Frena dore, frena dore. Op, e kapëm. Bravo, Mashallah, mashallah. tani e shesim në këtë edhe kthehena mbrapsht kështu, po prap. Opa, 103 dollar përsëri. A tani do na bie në Doppler. Kur bie në Navaja. E c 42 dollar prap. Tani prap më njëjtë muhabet, vlla. Hajde, Doppler, hajde. Doppler na kë dak, po sa peti mirë. Gjithaj Doppler ishte. Uf, na qarroj fare. Rëndësi ka që e kapëm. Kjo ka rëndësi. Bravo, ne e kapëm kët. Aquamarina, okej. Tu upgrade, okej, 98 dollar. Okej. E lëm këtu tani se lëvizim fare nga vendi nëse përtojmë. Vetëm se përtuam dak, do e humbasim. Jo, lesh e humbëm. Okej. E marr bolo, e shiko, merri çik mësim nga Leo. 93 dollar, hajde ikim për lesh. Të lutem. Tani futen ai battle case o bolo, se këto janë fiksim fare. Këto janë Ai herë. këto janë Po kështu. s'di valla, unë s'kam eksperiencë me këto gjëra. Nuk të vë faj, nuk të vë faj. Unë jam një musliman i devotshëm. Oh, sa i devotshëm je ti. Aha. O, mazuri veni legeni sekond funit. O, vlla, një vend do Lali. Ka ne i vend për Lalin këtu? Po ju do bani tek e tek gushtata, por po. Okej, u fut Lali, u fut. Okej, dy round, dy round, o, ka qëlloj. 7, 3, opa, ne tu fitu, okej, hajde, hajde, hajde. Kështu ka lezet, jepi, o, të keqe, të keqen, 6, 3, 0, 5, 7, o, fitum ne. A, bolo, kështu fitohet. A shef për boli? Që bor. Ma pra, ka lezet, ka lezet. Ne në fare, plako, nuk po merrem fare me këto. Kjo të gjithë klikoni linkun e parë në description, mos harroni të regjistroni në Skin Club edhe shihemi në videon tjetër. Bye bye. Tim.